Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Mjafton vetëm të nuhasni, nëse jeni mbi 50 vjeç, kjo erëz përmirëson memorien. Ata të cilët janë në sezon provimesh mund të forcojnë kujtesën, duke nuhatur aromën e rozmarinës. Kjo bimë me gjethe të imëta, si hala e me erë të këndshme që përdoren në gjellë, ose për të nxjerrë prej tyre një lloj vaji, është konsideruar si erëza e cila forcon memorien. Në Greqinë e lashtë studentët vendosnin degës dhe rozmarine. Në momentin që kishin testime për të përforcuar performancën më të mirë, Shakespeare gjithashtu e ka përmendur rozmarinën në veprën e tij Hamleti, si një erëz me fuqi të jashtëzakonshme për kujtesën. Tashmë hulumtuesit shkencor në universitet kanë zbuluar se vajrat esencial të rozmarinës janë të mirë edhe për kujtesën e fëmijës. Këtu do t'ju prezantojmë rezultatet e studimit të tyre gjatë konferencës së përvicme të shoqatës psikologjike britanike. Në fund të kësa jave, 20 fëmijë të moshës 10 deri në 11 vjeç kryen një sër testesh të memorjes. Fëmijët u ndanë në dy grupe në mënyrë rastësore dhe u futën në dy klasa të ndryshme, ku njëra prej tyre kishin shpërndar vaj rozmarine. Fëmijët u testuan në mënyrë individuale. Pas prezantimit studiuesi i thot fëmijës: "Je këtu për të luajtur disa lojra me kujtesën. Të lutem, mos i nervoz dhe përpiqu të bësh më të mirën për të kujtuar atë çfarë do të pyes." Fëmijët të cilët ishin tek klasa me aromën e rozmarinës arritën rezultate më të mira se bashkëmoshatarët e tyre. Gjithashtu, antioksiduesit e acidit të rozmarinës në masë të madhe mund të parandalojnë apo të ngadalësojnë shfaqjen e sëmundjes së Alzheimer dhe si pas të ekspertëve italian, edhe mund të ashërojnë atë. Rozmarina është një bimë e cila përdoret në kuzhinë. Me kalimin e viteve është vërtetuar se rozmarina mund të përdoret si ilaç shtëpiak për shumë probleme shëndetësore. Një nga vetit unike shëruese të saj është mbrojtja nga ankthet. Kjo edhe për arsye pse gjatë kohrave të lashta është vendosur në një stëk. Studimet kanë vërtetuar se rozmarina është e pasur me acide natyrale që luftojnë radikalet e lira që e dëmtojnë trurin. Ekzistojnë shumë studime të cilat tregojnë se rozmarina ka pasur efekte shëruese, sidomos në përmirësimin e kujtesës. Studimi i përfunduar në Universitetin Newcastle ka prezantuar gjetje dhe kanë thënë se aromat e vajrave esencial në rozmarin me të vërtet kanë në ndikim në përmirësimin e kujtesës. Si pas Dr. Mars, i cili kishte prezentuar gjetjet, në konferencë kishte theksuar se rozmarina dhe ndikimi i saj në kujtesë është krejt natural. Kjo jep mundësinë që njerëzit të funksionojnë më mirë për çdo ditë dhe kur është fjala për ta përshëndetur dikë për ditëlindje apo për ndonjë ngjarje të vërtet, nëse përdorni rozmarinën, këtu të jeni të sigurt se nuk do të harroni. Disa nga kompozimet e rozmarinës në mënyrë të suksesshme absorbohen përmes lëkurës, prandaj kjo bimë sugjerohet të përdoret përmes aromaterapisë. Po ashtu mendohet se edhe përdorimi i shampos me bazë rozmarin ndikon pozitivisht në ruajtjen e kujtesës. Përveç se rozmarina përmirëson kujtesën, ajo lehtëson frymëmarrjen, punën e veshkave dhe gjithashtu edhe tretjen, si edhe përshpejton metabolizmin.
Vlera dhe përfitime që marim nga rozmarina janë të shumta, duke filluar që nga pamja e jashtme dhe deri në organizëm. Kjo bimë aromatike cila bën pjesë në familjen e mentes, rritet me shumicë edhe në vendin tonë dhe shpesh përdoret si shije e shtuar në gatime. Zakonisht është e njohur për vetit e saj që të suese ndaj dhimbjeve të trupit apo përmirësimit të memorjes. Në këtë spektër, si vlera dhe përdorimet e saj janë të shumta. Ndikimi në mushkëri. Mushkërit janë vazhdimisht në punë duke thithur oksigjen dhe duke nxjerrë jashtë dioksid karboni. Janë organi kryesor që çon oksigjenin në gjak dhe një ndër më të rëndësishmit e organizmit. Nëse po përjetoni probleme me mushkërit, do të thotë më pak oksigjen për trupin duke shkaktuar një mori problemesh të tjera shëndetësore dhe rrezik për jetën. Si pas mjekëve, krahas trajtimeve në spitale ekzistojnë disa mënyra për të stimuluar futjen e oksigjenit në trup. Një ndër to është edhe bima e mrekullueshme e rozmarinës, e cila është një burim i vërtet vitaminash. Përmban vitaminat A dhe C duke përfshirë edhe minerale si magnezi, kalciumin dhe zinku. Këto minerale ndihmojnë në forcimin e sistemit imunitar dhe duke nxjerrë jashtë toksinat nga trupi. Jo vetëm për personat me probleme të mushkërive, rozmarina mund të jetë shpëtim dhe për të nxjerrë nga organizmi pluhuri dhe ndotjen. Kështu, nëse doni që të përmirësoni frymëmarrjen dhe shëndetin e mushkërive tuaja, mjafton që të shtoni konsumimin e kësaj bime aromatike. Mund ta pini si çaj, të bëni masazh në krahëror me vajra esencial rozmarin apo edhe ta konsumoni atë sa më shpesh në ushqime. Për sytë, për personat të cilët kanë dhe përjetojnë humbje të shikimit apo për atë që quhet degenerim makular i syrit, rozmarina mund të jetë një ndihmë. Kjo sëmundje prek zakonisht moshat mbi të 50-ta dhe dobëson shikimin gradualisht. Për të ulur rrezikun e prekjes nga kjo sëmundje rekomandohet konsumimi sa më i shpesht i kësaj bimeje të veçantë. Duke qenë e pasur me antioksidant, rozmarina ndihmon në luftimin e sëmundjeve degenerative të syrit. Për tretjen e mirë, duke qenë e pasur me antioksidant dhe vitamina, kjo bimë do të ndikojë edhe në tretjen e mirë të ushqimeve. Kujdesuni të shtoni disa fije rozmarin në secilin nga ushqimet tuaja për të përfituar shumë shije dhe shëndet njëkohësisht. Vlera të tjera të rozmarinës për një kujtesë të mirë. Ndihmesa që kjo bimë jep për memorien dhe për qëndrimin e trurit është e paçmueshme. Janë përdorur që në lashtësi si një kur natyrale për shëndetin e mirë të mendjes, dhe sot shumë studime e vërtetojnë këtë. Ekspertët thonë se rozmarina mund të përmirësoj memorien deri në 30% nëse konsumohet rregullisht. Kundër depresionit, rozmarina ndihmon edhe në sëmundjet neurologjike, si që janë depresioni, ankthi dhe gjithashtu skleroza e shumëfisht. Mund ta konsumoni rregullisht, ta përdorni si çajra apo të bëni masazhe rreth kokës me këtë vaj esencial. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon ton.
Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.